Në studio kemi të ftuar përfaqësuesin e ujësisë të Tiranës, zonjën Brunilda Xhixho. Përshëndetje, mirë se erdhi. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit Brunilda që je këtu. Në fakt është e rëndësishme që të sqarojmë disa momente, duke marrë shkas edhe nga thirrjet që vetë kryetari i bashkisë ka bërë në lidhje edhe me thatësirën. Ai së fundmi e shpalli dhe gjendjen e emergjencës për sa i përket temperaturave të larta. Vërtet është kaq alarmante situata? Sigurisht, kur bëhet fjalë për ujin, situata është tejet e rëndësishme. Nuk është vetëm vendi ynë që ka vuajtur ose ka filluar të ndjej pasojat e një dimri të gjatë dhe të thatë më konkretisht, gjatë të cilit rreshtet e dëborës kanë munguar, të cilat zakonisht janë furnizues kryesor i burimeve, sidomos atyre me vetë rrjedhje. Kështu që duke menduar këtë që sapo shpjeguat, është e kuptueshme që dhe uji është, le të themi, pak me kursim, apo jo? Ka tërhequr vëmendjen kryesore të të gjithë aktorëve dhe qytetarëve sigurisht. Ujësia e Tiranës është mobilizuar për të përballuar të gjithë këtë situatë emergjence, të përcaktuar si emergjence. Përveç rikonceptimit të skemës furnizimit, që është një fenomen i zakonshëm gjatë muajve të verës, ku kërkesa për ujë sigurisht që rritet. Është më e lehtë. Po, normalisht. Keni menduar në fakt, nëse mund të flasim pak për oraret e kufizimit, sepse ajo që njerëzit gjithmonë kanë probleme, është më tepër kur uji është më i nevojshëm në periudhë thatësire dhe në periudhën e nxehtë, është kufizimi i orareve. Do të ketë kufizimet orareve ose ka pasur deri tani? Skema është rekonceptuar. Unë nuk mund të them orare fikse, sepse qyteti i Tiranës ka një organizim të tillë të ndryshëm nga zona në zonë, në varësi të linjës nga cila furnizohet. Nuk ka problematika të theksuara në oraret e furnizimit. Nëse ka pasur problematika të mungesës së ujit, janë të lokalizuara, që do të thotë normalisht janë dy zona në Tiranë, të cilat e vuajnë mungesën e ujit, që janë Astiri dhe zona e Komojës në Ysberisht. Po, pra le të themi ato që janë me ta nunazës, le të quajmë. Po, gjithsesi këto dy zona furnizohen nga stacionet tona të pompimit. Gjithsesi ne duhet ta keni dëgjuar që ne jemi mobilizuar dhe kemi rreth 25 autobote me një program të mirë përcaktuar për të mos lënë hapësira apo depozita të bosh në asnjë nga komplekset të mëdha. Po, në fakt, autobotet i kemi parë dhe në edicionet tona informative është bërë me dije që për të mirë menaxhuar situata e ujit në kryeqytet, është dashur të përdoret edhe kjo metodë, kjo formë, apo jo? Është një formë alternative që na ka ardhur në ndihmë për të mos lënë asnjë nga qytetarët që të ndjejnë nevojën apo mungesën e ujit. Kemi pasur në dispozicion dhe kemi sigurisht numrin tonë të gjelbër dhe ata të Bashkisë Tiranë. I ftojmë qytetarët që të vazhdojnë sinjalizimet. Ne jemi 24 orë 24 në përgjigje të çdo qytetari. Megjithatë, zonja Xhixho, ju keni bërë një analizë pse u shkaktua kjo situatë, vetëm thatësia apo ka dhe arsye të tjera? Nëse e shohim në këndvështrimin global, thatësira ishte shkaku kryesor dhe jo vetëm në Shqipëri, po edhe është në Evropë janë disa shtete që po e vuajnë tashmë mungesën e ujit si pasojë të thatësirës dhe kanë marrë pothuajse të njëjtat masa si dhe ne. Megjithatë, nuk përjashtojmë edhe pjesën e ndërhyrjeve të palishme të qytetarëve të papërgjegjshëm. Pikërisht për këtë arsye ne jemi mobilizuar. Kemi rreth 25 grupe task force në terren. Aksioni vazhdon me të njëjtën intensitet si në ditët e para, dhe do të vazhdojë i tillë. Jemi të fokusuar si brenda qytetit, sigurisht edhe më tepër në fakt në zonat periferike, njësitë administrative rurale, në të cilat kalojnë linjat tona kryesore të transmetimit, që kanë një sasi presioni të ujit shumë më të madhe dhe është vënë edhe është konstatuar sigurisht prekosh që aty ndodhen dhe ndërhyrje të abuzive më të mëdha. Ka qytetarë të cilët kanë toka bujqësore, që në mënyrë të palishme i vadisin me ujin e rrjetit. Çdo më thënë në mënyrë të palishme, nuk paguajnë apo nuk duhet i vadisi fare me këtë? Jo, është ndaluar nga kodi i ujit që uji i rrjetit, uji i pishëm, nëpërmjet të cilit Ujësia e Tiranës furnizon qytetarët të përdoret për vaditje. Për vaditje, qytetarët duhet të drejtohen tek Agjencia e Baseneve Ujore dhe Ministria e Mjedisit për të pajisur me një leje të veçantë, në mënyrë që të hapin
quhen puse për të përdorur ujin e pusit më pas për vaditjen e tokave. Në fakt është folur dhe për masa drastike që do të merren në qoftë se task force konstaton këto lidhje të paligjshme, lavazha apo ujitje të tokave bujqësore me ujin e pishëm, do të ndodhi si në kohën e reformës së energjisë, që do të ketë deri edhe dënime burgim? Ne po përpiqemi që të japim seriozitetin e duhur të gjithë situatës. Kemi mbështetjen e policisë bashkiake, policisë shtetit dhe të gjitha instancave të tjera të përfshira në gjendjen e emergjencës, është shpallur nga kryetari i bashkisë. Sigurisht që procesi fillon me verifikimin e çdo abonenti, çdo qytetari i cili ka një lidhje me ujësjellsin, ose ka disa toka të cilat i vadit edhe pa pasur një lidhje konkrete të zyrtarizuar me ujësjellsin. Mbas verifikimit janë marrë dhe vazhdojnë të merren masa administrative, që do të thotë gjoba në gjuhën e përditshme. Dhe më pas të gjithë qytetarëve të cilët konstatohen që nuk ka një lidhje me ujësjellsin, sigurisht që ju ofrohet lidhja e një kontrate, vendosja e një ujmaci që është detyrim ligjor. Unë më duhet të them që ne do të vazhdojmë me rikontrolle. Nëse në një zonë kemi kontrolluar, kemi gjetur, spikatur abuzime, ne do të rikthehemi sërish dhe rilidhjet e këtyre abuzimeve, sigurisht që do të ndiqen me masa më të rënda se sa ato administrative. Në fakt, në pretendimet tuaja si përfaqësuese ujësjellësit, sa përqind të territorit keni në kontroll? Sa i përket abuzimeve, flasim për abuzime. Ne po në përsunim kemi të prekim dhe të kontrollojmë nga afër çdo cep të territorit, si brenda qytetit ashtu edhe në zonat më periferike. Nuk është një punë që bëhet as brenda ditës as brenda 10 ditëve sigurisht, dhe duhet marrim parasysh që gjitha këto lidhje të paligjshme apo abuzime që ne konstatojmë, u është dashur rreth 20 vite që të kryhen në mënyrë periodike. Nuk mund ta mbyllim për një periudhë kaq të shkurtër kohore. Pikërisht për këtë arsye e kemi marrë shumë seriozisht të gjithë këto aksion, do ta vazhdojmë pa u ndalur, pavarësisht nxehtësisë, pavarësisht thatësirës, me qëllimin kryesor për të ndërgjegjësuar çdo qytetar që uji është një e mirë e përbashkët, të cilët nuk mund disa ta shpërdorojnë dhe disa të tjerë pastaj të vuajnë për mungesën e tij. Ka një, në fakt, meqense jemi këtu tek ju besoj e keni ndjekur, ka një akuzë të opozitës se po e bënin gjithë këtë situatë paniku për të rritur çmimin e ujit. Sa të vërtet ka këtu? Zonja Xhixho, ka gjasa të rritet çmimi i ujit? Atëherë, në të mirën e institucionit tonë do të ishte që paniku të mos ekzistonte në asnjë lloj konteksti. Nëse u ndërmor situata e emergjencës ishte vetëm për faktet para të cilës ne u vum të gjithë përballë, jo vetëm ne. Dhe ky është një tregues, unë mendoj shumë i rëndësishëm për këtë çështje. Nëse Italia, Greqia apo vendet e tjera fqin janë në të njëjtën situatë, do të thotë që ne nuk po sajojmë gjë, nuk po për më tepër që sigurisht besoj dhe ju keni ndjerë nëpërmjet qytetarëve që kishte filluar të ndjehej efekti i thatësirës dhe i mungesës së ujit. Unë nuk dua të përfshihem politikisht. Jo, qartë, po thjesht duke marrë nga ky shqetësim që ngro opozita, unë po e pyes, a ka plane për të rritur çmimin e ujit? Unë di të them që ne kemi plane për të vazhduar investimet tona. Vitin e kaluar kemi bërë rreth 105 investime brenda qytetit Tiranës, në rrjetin shpërndarës, në zonat kapilare që shkojnë deri në brenda banesave të gjithë secilit për nesh. Ne kemi filluar dhe jemi në përfundim procesit të realizimit të një master plani, i cili i shikon të gjitha investimet e ujësjellësit në formë strategjike me një afat efekti 20-25 vjeçar, që do të thotë ne nuk do të shpenzojmë asnjë para sot për sot, por të gjitha studiohen dhe përcaktohen për të pasur efekte afatgjata në një këndvështrim holistik dhe jo të zgjidhim një punë të vogël brenda ditës. Po. Në qoftë se do të referoheshim asaj që diskutuam pak më parë, task forca, ndërhyrjet e paligjshme, thatësira, siç e thatë ju, pse u kujtuat kaq vonë, le të themi, ishte thatësira që ju detyroi të ndërmerrnit këto, apo ishte në planet e ujësjellësit dhe të bashkisë një aksion ose një ndërmarrje e tillë, dhe a do të vazhdoj kjo? Sepse nga viti në vit besoj ju bëni edhe krahasime. Do t'i ngëllon jo mirë pse u kujtuat kaq vonë. Ne kemi rreth administrata jonë të paktën nga rreth 1 vit e gjysmë që ka marrë përsipër të menaxhojë dhe drejtojë ujësjellësin e Tiranës. Kur e morëm përsipër, sigurisht që pam dhe gjetëm një gjendje shumë të vështirë. E thash dhe pak më parë që nuk kemi ndonjë asnjë ditë kot, ne kemi vitin e kaluar u përqendruar brenda rrjetit shpërndarës.
eliminuam të gjitha ato rrjete linja të amortizuara, sigurisht prej kohësh, sepse që kishin nevojë për shtrimet e tyre kanë filluar që në 64 dhe përpara, për të mos përmendur pastaj ndërhyrjet e personave të papërgjegjshëm edhe në këto linja, erdhi radha që të merremi edhe me pjesët e tjera të rrjetit, që janë edhe më të prekurat, janë linjat kryesore të transmetimit. Ne kemi projekte shumë të mëdha, të cilat do t'i vëmë në jetë, besoj shumë shpejt, bëhet fjalë për zëvendësim linjash kryesore që nga Bovilla deri në Tiranë dhe burime të tjera për të futur në shfrytëzim. Nuk janë punë që bëhen brenda një viti. Në fakt, prandaj ju pyeta, nuk e besoj se më morët për tërë pyetjen, po kjo vlen dhe për të sqaruar publikun në lidhje me atë çka keni planifikuar. Në atë rastin ta përmend dhe ta specifikoj këtë pjesë. Nuk do ndalojmë këtu. Dhe mendoj që këndvështrimi i ri që po japim të gjitha investimeve tona do të sjellë ndryshimin jo vetëm për 4 vjeçarin në UCS-in e Tiranës dhe në shërbimin që i ofrojmë qytetarëve. Po një afat më të gjatë. Dhe Xhixho, përsa i përket nivelit dhe situatës sot në Bovillë, çfarë mund të themi? Si është gjendja? Në përgjithësi gjendja në Tiranë, ne mendojmë që është brenda kontrollit. Pra ka një përmirësim nga 10 ditë më parë ku dha alarmi zotit Veliej? Bovilla është e tillë që është një basen ujmbledhës dhe në momentin që uji trajtohet brenda impiantit të Bovillës ka kohën e mjaftueshme për të akumuluar sasinë e nevojshme të ujit për ta shpërndar, që është 1.800 litra në sekond. Ruan një gjendje konstante. Çfarë u vure ose ato pikat që e ndjen më shumë thatësirën janë burimet me vetërjedhje, që janë Selita, Shënmëria, si dhe stacionet e pompimit, të cilat këtu pati një rënje, ka një rënje më të theksuar të ujit, si pasojë e mungesës rreshjeve gjatë dimrit, duhet ta theksoj. Nxehtësia ndikon në rritjen e kërkesës aktuale, që sigurisht njerëzit kanë nevojë për më shumë ujë gjatë vapës, por fakti që nuk mbushen në puset lidhet me dimrin e thatë që kaluam. Dhe po të shikosh shifrat e nxjerra nga institucionet meteorologjike, bëhet fjalë për rreth 1/3 e sasisë në krahasuar me vitin e kaluar, kështu që sasia është shumë e vogël e rreshjeve. Duke qenë se jeni një institucion që sigurisht gjithçka ecën me një planifikim, nuk mund të ecet kuturuar siç edhe ju e theksuat. Keni planifikuar që të zgjas kjo situatë apo do të prisni përsëri sezonën e rreshjeve dhe më pas të ridiskutohet? Me aksionin e ndërmarrë, qëllimi kryesor është disiplinimi i të gjithë qytetarëve apo konsumatorëve të ujit të pishëm. Është një ekzigjencë, është një domosdoshmëri për mbarvajtjen e ujësjellësit në përgjithësi dhe jo vetëm të situatës aktuale. Është shumë e rëndësishme që jo vetëm të disiplinojmë dhe të formalizojmë të gjitha lidhjet, po dhe të rrisim pak ndërgjegjen qytetare ndaj mos shpërdorimit të ujit të pishëm. Pra po shkoni kundra mentalitetit që është krijuar këto vite, le të themi. Ne urojmë dhe shpresojmë ta bëjmë, por përpiqemi që të bëjmë njerëzit të kuptojnë që sasia e ujit e kursyer diku vlen shumë në një pikë tjetër në të cilën mezi arrin. Rrjeti është i shpërndarë në mënyrë të tillë që sigurisht në një periudhë të nxehtë sasia rritjet dhe kërkesa dhe uji përdoret sigurisht më shumë dhe mbase në pikat më fundore ka pak vështirësi për të arritur me të njëjtin presion. Kështu që është e rëndësishme që të gjithë jemi të vëmendshëm, të kujdesshëm, të mos e shpërdorojmë edhe për çështje ordinare, si larja makinës, lagja e pjesës para shtëpisë me ujë, ndërkohë që stina është goxha e nxehtë dhe nevoja për ujë shumë e madhe. Po ju po thoni që sigurisht ligji për ujin nuk e lejon vaditje. Ku mund t'i gjejnë njerëzit këto burime që mos vadisen me ujë të pishëm? Atëherë, përmenda dhe pak më parë është Agjencia e Baseneve Ujore, si dhe Ministria e Mjedisit, të cilat japin një leje të posaçme për hapjen e puseve, besoj dhe të kanaleve të vaditjes ujitjes, nuk jam eksperte e fushës. Megjithatë për puset e di që duke u drejtuar në këto dy institucione, mund të pajisen me leje dhe të ndërmarrin pastaj veprimin konkret të hapjes i pusit dhe përdorimit të atij uji për vaditje të baçeve dhe zonave. Duke rikthyer edhe një herë menaxhimin të situatës, zonja Xhixho, keni një analizë të situatës në raport me matësat, në ç'nivel janë matësat? Janë 100% në Tiranë apo ka familje që ende nuk kanë matësa dhe faturohen në mënyrë afërfele? Jo, 100% nuk mund të them. Domethënë ajo që ne kemi konstatuar për shembull ishte edhe që më përpara janë bërë dhe investime, është kryer investimi i zëvendësimit për shembull të rrjetit të ujësjellësit dhe ai nuk është finalizuar me procesin e vënies matësave, gjë që është pjesë thelbësore e futjes
përfitimit nga ky investim, qofti qytetarit, qofti ujësjellësit. Është e rëndësishme dhe pjesë e këtij aksioni është edhe pajisja me ujmaca të rregullt të gjithë qytetarëve, të cilët konstatohen që nuk e kanë një të tillë. Ujmacat kalojnë përmes ato ekzistuesat kalojnë sigurisht dhe përmes procesit të kolaudimit, që është përcaktuar me ligj. Pas një periudhe afatit të caktuar të përdorimit është nevojshme dhe domosdoshme që të rikontrollohen nga enti i licencuar për këtë proces. Është në vëmendjen tonë dhe ujmaci dhe pajisja e gjithë qytetarëve do të vazhdojmë ta bëjmë. Në fakt, duhet ndalojmë pak ajo që pyeti edhe Denisi pak më parë, zonja Xhixho, tek çështja e çmimit të ujit. Qytetarët e kanë frikë këtë. Po doja të ndalesh një çik në një aspekt më të gjerë financiar. Çmimi aktual i ujit i përmbush kërkesat për investime? Cila është situata aktuale financiare e ujësjellësit? Në qoftë se mund të themi diçka në këtë aspekt. I përmbush. Mendoj që në një mbledhje tjetër do të ju sigurojmë që të kemi sigurisht të kemi një specialist ekonomik nga ujësjellësi i Tiranës që mund të bëjë një pasqyrë shumë të mirë të situatës. Ne mendojmë që investimet që kemi parashikuar të bëjmë në kuadër të master planit të ri, bëhet fjalë për investime të mëdha si rritja e impjantit të povillës me rreth 30% të volumit të saj, që do të thotë shumë herë më tepër ujë në pjesën më të madhe të Tiranës, si shfrytëzimi i burimeve të reja të pashfrytëzuara më parë, për të cilën ka nisur dhe studimi, një studim i mirë përcaktuar nga ekspertët e fushës sigurisht. Mendojmë që kanë nevojë për një suport financiar për të realizuar. Të gjitha pjesët e tjera pastaj janë për të diskutuar dhe nuk jam unë personi adapt për t'ju dhënë një informacion të hollësishëm. Po pjesa e investimet që kemi parashikuar sigurisht janë të një rëndësie madhore dhe mendoj që duhet i kushtojmë vëmendje maksimale. Sigurisht është menduar, është parashikuar edhe çështja e buxheteve, se neutralizohen pa diskutim. Në lidhje me investimet dhe ose më mirë në lidhje me rrjetin, zonja Xhixho, keni një analizë se këto ndërtime në këto 26 vite me leje pa leje e kanë dëmtuar rrjetin e ujësjellësit? Jo vetëm të ujësjellësit, por edhe ato të kanalizimeve në fakt. Vjen re ndërtimet mbi rrjetin, mbi kolektor, gjë që e vështirësojnë shumë punën, rrisin shpenzimet, sepse duhet të modifikohet rrjeti ose të rikonceptohet dhe një herë skema e kalimit të tij. E hasim çdo ditë këtë problematik. Në investimet që bëjmë, sigurisht jemi të kujdesshëm për të marrë parasysh të gjitha. E kemi hasur dhe besoj se do të me ato që do të bëjmë do të heqim qafë edhe këtë pjesë. Ndjehet realisht ka efekte në rrjetin tonë. Po përsa i përket privatizimit të kompanisë, është menduar, është folur më parë që mund të ishte një ide edhe pse ju jeni një kompani fitimprur, se në fakt do ishte gjynase, më mirë ta ketë shteti se sa ta ketë një privat, po megjithatë është një çështje e kaluar. Është një çështje e kaluar, nuk ka asnjë në plan për të privatizuar ujësjellësin. Në informacionin tim, jo. Mirë, besoj ishte një bisedë shumë utilitare dhe raport me qytetarët, nëse ke një apel të fundit për të dhënë qytetarëve? Patjetër, numri i gjelbër i Bashkisë Tiranë dhe numri i gjelbër i ujësjellësit Tiranë, 0800 44 888, është non-stop në dispozicion të gjithë qytetarëve të cilët kanë nevojë për suport nga ujësjellësi i Tiranës, si dhe duan të sinjalizojnë raste të abuzimit të ujit pishëm. Ne i ftojmë që të telefonojnë, të lënë numrin e tyre të kontaktit për të na lehtësuar procesin e gjetjes së vendit, identifikimin e terrenit sigurisht, dhe po i përgjigjemi të gjithëve dhe do t'i përgjigjemi të gjithëve në çdo moment. Jemi 24 orë në 24. Si ishte edhe një numri? 0800 44 88. 44 88. Falenderojmë zonja Xhixho. Faleminderit, do punë të mbarë.